Humanizmi është një tipar që i karakterizon malësorët dhe kjo më së miri u pasot ku me iniciimin e Zefe Dëtvukaj u bë edhe e përfundimi i shtëpis Sinishtaj. Zefe Dëtvukaj më mbështetjen e Eminës Çunmulaj dhe mbështetjen e shumë donatorëve të tjerë nga Malësia, Evropa dhe Amerika, bën të mundur që të ndihmojnë familjes së Sinishtaj e cila përbëhet prej katër antarësh. Sot, familja Sinishtaj, falë zemërgjërsisë dhe kontributit të shumë personave, fitoj shtëpinë me të gjitha kushtet e nevojshme si që i meritonë çdo individ i shekullit 21. Punimet të fidhuan me 14 shkurt të 2019 dhe u përfunduan brenda 2 muajve. Kumbi realizimin e këtij projekti, iniciatori Zefe Dëtvukaj për televizionin ton shprehet. Po, faktikisht, kur e kem pa këtë familjen në gjenje jeton, u detyrume që të marim iniciativë me Eminën Çunmulaj të përmirësojmë jetën e këtyne fëmijëve dhe të këtyne prindve. Ashtu që ja kemi fillua punës me 14.2.2019, sot va dërzo me qelsat e shpis dhe mendoj se kemë realizua i punë e cila është përmirësua gjenja e këtyne fëmijëve dhe këtyne prindve të jetojnë një jetë matë mirë dhe matë lumtur. Ashtu që të ju falenderua donatorve cilët nuk e kursuen vetin për me ndihmua si këtu në Malësi, si në Amerikë, si në Evropë. Kemi shpenzua deri tani 18.278 evra në këtë shtëpi. Tu me llogaritë punë që janë bërë, por edhe pajisjet e shtëpisë, si që janë namjeshtarjet e llomave për fëmijë dhe për prind, ashtu që edhe këtu kuzhinën me elemente cilat po shifni, jemi përpjekset të ja mundsojmë një jetë sa më të mirë, ashtu që shpresojnë të ardhmen se këta kanë me pas ma letë jetën, por natyrisht edhe u lypet nima, se nuk janë gjenje edhe shëndetësore për me muj me arrit ata që ka kanë nevoj fëmija të rrit, të shkollua, të ecë për para një jetë atyne, por me dim zotit edhe të njerëzve mirë edhe këta kanë me pasi jetë matë mirë, të me unimuën të ardhmen për me vazhdua jetën matë mirë. Për fatë kecë, i zotit kësaj shpi Nikola ashtë i smurë edhe gjenet momentalisht në spital, por i dëshërojmë shnet e të shërojt sa ma pare dhe të vinë familjen e vetë dhe të vazhdoj jetën si i takon edhe si ka dëshirë gjithë dhe familje. Këtu, si peshihni, është punua një periull bothë shkurtën, por kemi angazhua njerëzit si me pare me i pagua, si ata që kanë lanë kontribut faljas me punua, edhe kemi arritë për me ardheri këtu. Tash, këtu lipet prapë me ba njim, si që kem pas planifikua, por edhe pse nuk pa me të hola bothë për me përfundu këtë shpi, do me thonë, kemi marrë disa pajisje këtu të firma Don Beka Dresha, e shtu që edhe të përrym elektrike të Hajro Fërluçkaj, që e ka bërë komplet të falë këtë punë, janë edhe i 1.800 evra që si janë pagua, por kanë më pagua se llogarisim se kanë më sigurua paret edhe në Ameriko, se këtu në fundi punës kanë më uzjet njërzit që kanë me plëtsua dhe këtë borë që nga ka me të pa përfundua, por llogarisim se la jo ka më krye. Ashtu që keme edhe disa gjanat të të pa përfundua me, si që e kemë plan fasadën me acit kësa e shpi, se izolimin ja kemë banë komplet gjithë rrës shpijet, gjithë ku, dhe ja kemë vëmë blojnë e re, i kemë vëmë dyre ditrare të reja, bajon komplet të reja kemë përfundua, dyre të mrenë tona të reja, shtresen poshtë komplet të reja, do me thonë plakat gjithë që ka është vëmë të ri, instalimi ujtë e kanalizimi gjithë që ka i ri,
Plus ja kemi lëshu edhe ujtë e shtetit, si e thujem na, të më thanë, edhe ata e kemi lëshua, ashtu që kësaj familje jashtë mundësua se të ketë i jetë matë mirë edhe matë voliqme për me vazhdo jetë në tyne, por naturisht se u lipet njim prapë për me vazhdo se nuk janë këta nxenje për me muj me fitua, që ka i thonja i fjallë, kapshat në egojës ose eksistencen e gjanët cilat lipën të përdiqme se tanë jem vedishëm se që jetë ashtë e përdiqme për me muj me mbjetua edhe me kalua. Po, prapë po thomë, shpresojmë njerës të mirë dhe në ba mirës atësilë të kanë me veprua dhe me unë i moksa i familje se deri sa të rritë njëta dy djelë, u ljupet njima. Duhet të falemenderoj Eminën Qunë Mullaj e cila jo veç tash, por gjithmonë ajo vajza, ajo bije e malsis, bije familjes Qunë Mullaj, bi prej shpis që gjithmonë malsia ka paveç të mira prej tyne. Edhe kësaj herë e ma parë veç fundi punë se Emina është kenë për krashë e shumët, e fort, me mete me zemër, ajo ka marrë iniciativat e ndryshme për me siguruat hola, i punu me lindic i vezaj, shtepin, edhe ajo u regullua. Mirë po, mbeten 15.000 dolar të cilat Emina i ka pa sigurua për ta, e për linditën spat me nevoja to me i shpenzua, Emina thot me i da ato pare në dy familje. Ashtu që i kemi shpërnda ato pare në familjen Sinishtaj edhe Dibra. Po ashtu, vllave Mira Zgjoka prej New Yorkut e la i ka qua 3.200 dolar cilat i kemi shpenzuar në këtë familje këtu, edhe diçka dhe në Dibra, në veç fundi punës, këtu kemi arrit për me arrit, për me arë dheri të këtë ku për e shih një vetë. Emina e besoj se në maj me 25 do të vinë malsi edhe shpresoj se do të zhejmë i zjohët përbash që nuk është kjo veç familje ose këto që jemë në vazhdimësi të opunua, se kanë nevoj, por duhet të nimojmë both familje që janë pas të rehen malsi. Kemë shumë familjet si duhet me unimua, ashtu që e kemi plan në qovësën se muj me arrit për me sekretarit të ri të zjedhën ose tashtë komunës që e kemi të panvarun, me një gzeloshin do të marim iniciativë për me muj me siguroj troll, edhe aty njerëzit që janë nevoj edhe skanë ku me muj me avë siguroj i ndërtes që ti kenë ka 80-90 metra katrorë banim, se kemë shumë nana cilat janë dame prej burash e janë me thmi rrugash ose janë në cira e zdinë ku kanë tholat për me i pagua ciran ose a duen ma parë me sigurua ciran apo bukën e thmive. Ashtu që janë shumë, shumë e nevojshme mu organizua për me veprua në këtë drejtim. Shpresoj se ka me uzjet i zjohë e përbash dhe i mirë kuptim për këto punë. Por, kam shpresë të malën Eminën, Emina e besoj se ka me ba iniciativa dhe ka me ba organizime në për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se ati janë malësort që kanë mundësi me donua, edhe kanë mundësi me një mua vendin tonë, aty në familje cilat janë nevoj. Ashtu që Eminën e përshëndes dhe i dëshiroj të mirë e suksesin jetë, edhe të veproj ashtu asaj rrugë që janë shnis për me vazhdua. Duhet përshëndes se pa nimen e TV Bojnit, kur i dhoj iniciative të asë mundësijet, nuk ki muj me si grua për shkak se për mes jush i kem ba këto vepra. I kem ba këto vepra edhe kem njoftua opinionin, për me veprua kështu si kanë veprua, si këtu në malësi, si në Amerikë, si në Evropë, se pasyra juaj dhe stafi juaj
edhe veprat tuja gjithkun në botë sot shifën, po sa qërisht aty ku janë malësort, e shqiptart, e jemi mirë njësë dhe ju falenderoj shumë TV Bojinin për veprat tuja cilat i bani pa kur fardoj pagesash, por të gjitha vepra humane. U dëshrojnë të mira dhe suksese, shala zot e veproni gjithmonë për të mirat e popullit shqiptar. Në emën tim, edhe në emën të këtyne dy fëmijëve të kësaj familje në përgjithësi, u dëshroj shëndet e jetë të gjithë donatorëve, edhe atyne që i kanë marrë pjesë, sido që i kanë marrë në këtë shtëpi më ndërtua. U uroj Pashkët me zemër të mirë e me gëzime. Gjithë ku jeni në përbotë, si në Evropë, si në Amerikë, si këtu në Malësi. Pa dallim, kush ka Allah dhe kush s'ka Allah, gjithë popullit shqiptar që i feston Pashkët, ja uroj e me zemër të mirë o Zotë e me gëzime i kaloshin tanë jetën. Shëndet e jetë e përparime. Tanë ata që i kanë dhënë për këtë familje, vakfeshin këto Pashkë në të mira e në shëndet të familjes tyre. Faleminderit.